dhe e kur kem cigaret e tjera. Se cigaret e tjera s'ka. Juli, ndis mikrofonin. Duhet ta bësh, kam ide. Falë se si gjohë. Duhet ta bësh. Po pra, drejtori sa du t'ia, po du t'i them s'pëjpi. S'pëjpi. Qatë, do pi vejpi. Po vejpi, mund t'a pi. Është budget. Është i këshu i sponsor. Ta le dhe këte. Për të dy të ratë, ja brava si. Nuk ka detergjent për të larë banjë. O njëri, 10% o qa unë. Sa e ushqime? 10%. E kena nga skollë. Po 90. 90. Nga si e fillojmë, edhe me lezimin e zartë, Juli. Dohet më dënojë mua për një që para të sajatëve. Dënojë për ndaj... Po dënojëm, s'po pi cigaret. Po s'pi pare, asgjë. As vejpin. Asgjë. Po, atë e kam, se kam dënime, kam du të mi bo sponsorit të reklam. Do duke në ndeshme? Ta ledhe këte. Për ta zanë. Urdo. Dënime është dënime. Urdo, për urdo, shikët. Do mund do të respektoj shumë pas një atë. Urdo. Urdo. Të shofin, së dënë pak. Urdo, po më pej me gjonë dorë, më dëno. Të shofin. Qakmak unë e kam, ja, këte kam qakmak. Të respektoj shumë, dhe dish. Po. Mos e vrit me jenë, nuk do pijas një gjë, do t'a maj. Një javë, zdo t'a bëjt. A mo e si relax në da? Jo, si sotëre? Mos. Ska gjonë, kokë e kemi, mos kimra, ke hedhi me herë. E kam kokë. A kjo? E kam në kokë. Po dhe ato tekstet edhe kangë du t'me i përsaktu cilat, për mi u kërku me na printu. Si? Tekstet e kongëve. Po. Du të mi zgjedhë cilat kongë përdojmë i përcaktu me i kënu. Ato tre kongë që i folim? Apo si theti? Si theti ato treja? Jo, se zdesha... Bojemi në rapsodi? No woman no cry, vëtë, në? Jo, a në rumë, se në rumë te? Edhe një Albanë Skanderaj, cilat ke? Po, se ti emotiv. Se ti emotiv, jetë si me... Kjo ishte, e? Po. Edhe për... Për vajzën i kongë, kënaro. Po, për vajzën është kjo? A, po. Ti e kënëria, e jetës ti me, po. Se ti e motiv, bia i me. Je kënëria. Se ti e motiv, bia i me. A, ke qëtu? Se je kënëri, bia i me. Se ti e motiv, bia i me. Po. Veç për ty. Hele, Gjona, si e? Si e? Po për që shkohet? A, i shkohet për e gjo, po? Shkohet për me fol, apo me fol kundër meje. Flet kundër meje, di? Fola shumë. Fol, flet kundër meje, se shumë mirë të dalë. Rukët të në ndajnë këtë. Dhe mos të i pas të i, pse e bëra këtë si dola këshu? Jo, se...